Në këtë pjesë të dytë të fokusohemi të zhvillimet politike në vend, kishte një tryeze paralajmëruar për të qenë diçka e madhe, mund të them sa i përket të ftuarve, por gjithashtu edhe zgjidhjeve që do jepishen në tryezë, megjithatë, a përfundoi e tillë apo nuk përfundoi e tillë, mbi këto pyetje do të flasim me Brahim Shimën, kryeredaktori mapo.al. Brahim, a ishte ajo që prisje tryeza? Nisur nga paralajmërimet e kryetarit PD Sali Berisha. Personalisht nuk është se prisja në konkluzion, edhe kur u deklarua në konkluzion me të fortë se ajo që doli. Diçka e pritshme, por pyetja që do të kisha në këtë rast ishte përse u thërri, pra kush ishte ideja për një tryezë tillë me biznes shoqëri civile. Partia Demokratike deklaron si një aksion anti-mazhorancës, me drejt për shkak të dosjeve korruptive dhe nivelit të zyrtarëve të hetuar, por megjithatë, siç e thash më herët, pa rezultat ashtu siç dhe pritet nisi. Pa rezultat për shkak të dobësisë dhe për mendimin tim, reflektimit të vënuar të Partisë Demokratike në rinovimin e strukturave të saj dhe në rifreskimin me ide dhe figura të reja, nëse mund të themi kështu, të reja jo në mosh, po të reja në ide ose që të thrasin ose të krijojnë besimin e publikut rreth PD-s. U nis në fakt në momentin e parë që e dëgjuam kryetarin e PD-s Berisha që do të mbahej një tryezë e tillë, direkt shkonte ideja që ajo ishte një tryezë e cila do të mbledhte gjithë faktorin opozitar, pra zotin Lapaj, zotin Agron Shea, gjithashtu edhe Arlind Qori që kishte më pak mundësi për të qenë se dy të tjerët, por edhe dy të tjerët e refuzuan. Pse ndodh një refuzim i tillë? Pse kush nuk të rreq? Nuk të rreq PD-ja, nuk të rreq Berisha, apo ka një pse rezistojnë? Paktën në kryetarët e partive. Në informacionet që unë kam, Partia Demokratike është ende forca e parë opozitare. Po, në shifra. Paktën deri tani në shifra, po sigurisht. Dhe është ajo që mund të thuhet që mund të krijojë ombrellën për të mbledhur ose për të bërë bashkë të gjithë faktorët e opozitës në një reagim të përbashkët. Sa i përket mundësisë dhe zoti Lapaj do e ndaj në dy pjesë. Pari, zoti Lapaj duket disi më i tërhequr në një aksion personal, cili synon të rrisë kvotat e tij përballë publikut në zgjedhjet. Ai zoti Lapaj thotë zgjedhjet parakohshme dhe qeveri teknike, apo që edhe në zgjedhjet vendore që janë pas 2 vitesh mos gaboj. Nga ana tjetër, shikoj një mundësi më të mirë që të afrohet zoti Shehaj me Partinë Demokratike për të krijuar një koalicion ndoshta të përbashkët. Ku çaloj? E para, mundësia ka vënë 2 kushte, paktën informacionet që unë kam, spari 2 kushte të paprekshme, se bisedimet mes koalicionit janë edhe më të gjera se aq. Spari kërkon një mbështetje nga Partia Demokratike sa i përket reformës zgjedhore dhe asaj territoriale. Në këtë rast, interesi i mundësia është përmes ndryshimeve në kodin zgjedhor të rikthehen koalicionet, pra çdo parti të konkurrojë në një sigël, një kërkesë edhe vetë Partisë Demokratike. Po, por me votat ndara, pra ku secili shikon peshën e tij. Ku çalon në këtë pjesë, vetë Partia Demokratike është treguar distancuar, madje edhe bojkote që po i bën komisioneve, duket si një reminiscencë nga e kaluara, pra duke lënë Partinë Socialiste që ta ndërtojë vetëm të kodën dhe si pasojë dhe i ka lënë partitë e vogla të papërfaqësuara ose që nuk gjejnë pikë mbështetje për të bërë atë grup presionin e tyre në ndryshimin e kodit zgjedhor. Sa i përket pjesës tjetër, në dijenin time, Partia Mundësia nuk pranon dualitetin e Partisë Demokratike ndaj drejtësisë, ndaj SPAK-ut, pra qëndrimi i zotit Berisha ndaj SPAK dhe figurave tjera që janë në kryesinë e Partisë Demokratike ndaj drejtësisë, janë pika ku ndahet zoti Shea dhe Partia Demokratike. A mund bashkohen? Deri në këtë moment nuk shikoj një pikë bashkimi, madje shikoj edhe më distancuar,
Dhe mendoj që Partia Mundësia të paktën në strategjinë e saj ka përshtypjen që duke qëndruar larg figurave të vjetra ose kasës vjetër në Partinë Demokratike dhe një parti të parinovuar, do të humbas pikë në terren. Në këtë situatë, mendon që të krijoj gradualisht votat e vetat nga rënja, votat e saj nga rënja që mund të ketë Partia Demokratike. Miza, çfarë mendon kur e shef Therezën, se kemi edhe planet në ekran? Sa i përket pjesëmarrësve, sa i përket ideve që artikuluan, slogani i saj ishte zgjidhje për Shqipërinë, pa ullan ndonjë zgjidhje? Nuk ka rëndësi se kush janë pjesëmarrës. Aty ka shumë figura nderuara, ashtu siç edhe ka figura që mund të kritikohen ose mund edhe figura mos them deri në nivelin e Italie, po nuk është kjo ideja. Aty u dhanë mendime, për mua u dhanë shumë të mira. Problemi është cilën nga ato mendime ngjitën në publik dhe pse nuk ngjitën. Për shembull, aty u tha që paratë e korrupsionit ose të krimit po futen në tregun e ushqimeve, që është një pikë që na prek gjithë dhe që duhet ndjekur. U fol për biznesin, u fol për biznesin, sistemin, pra u fol një gamë shumë e madhe e gjërave që janë çështje shumë të rëndësishme për të trajtuar. Problemi është pse nuk ngjitin. Pra, jemi në pikën ku themi janë të vërteta, po kush i thot dhe ku i thot. Dhe në këtë pikën kur shkojmë ku i thot, atëherë vinë në një nivel pa ngjitë, sepse në fundit kërkohet, thuhet që niveli i korrupsionit është shumë i lartë, kërkohet ndryshim, ka një reagim të paktën për shtypjen dhe ato çfarë unë shikoj kundër mazhorancës në formën se si është sot, por nga ana tjetër dhe opozita nuk po mundet të tërheq. Atëherë nuk janë pikat që u trajtuan problemi, nuk janë ato çfarë u thanë problemi, po janë ku dhe kush do t'i ndjek për t'i zbatuar. Në këtë rast është niveli ku është Partia Demokratike që nuk sjell atë besueshmëri që duhet të ketë në mënyrë që të kemi dhe një balans peshas, pra një opozitë fort dhe një mazhorancë që duam nëse do të kishim një opozitë fort, do ishte më e tërhequr dhe do reflektonte edhe më shumë. E përmende çështjen e drejtësisë edhe çështjen e ndasisë nga Agron Shehaj. Në Berisha, në të paktën ato që duke si diçka më e re lidhe edhe me qeverinë teknike, thaj, për të mbrojtur drejtësinë. Si të duken, shkon Berisha në SPAK dhe sulmon prokuror caktuar, ndërkohë që del në një krah tjetër dhe flet duam të bëjmë një qeveri teknike për të mbrojtur drejtësinë. Qëndron? Edhe sot, zoti Berisha duke përdorur një deklaratë zotit Rama në mëngjes, më duk sikur e mori mbrojtje SPAK-un në drejtësinë e re, por e thash, problemi mbetet tek jo vetëm tek dualiteti, po edhe tek sjellja totale të Partisë Demokratike ndaj drejtësisë. Qeveria teknike si mund të arrihet? Nuk besoj se qeveria teknike mund të arrihet në një protestë të vakët dhe të parakalim, nëse mund ta quajmë kështu, përballë poshtë zyrave të kryeministrisë dhe të nesme do themi dhe urëzua qeveria. Ishin kaq apo ishin aq, po? Patjetër që nuk urëzohet në këtë formë, pra derisa nuk ka një mbështetje masive të publikut në një reagim qoftë dhe politik, definimi nuk shkon tek presioni për një qeveri teknike. Pyetja në këtë rast kam është përse ngrihet çështja e një qeverie teknike. Ngrihet nga fakti se dosjet janë shumë të forta, diskutimet që aty bëhen tregojnë hapur se si lëvizet me paranë e publikut, dhe si pasojë edhe niveli i akuzave është në nivelet më të larta, pra në zëvendëskryeministrin, po ashtu kemi edhe një ish zëvendëskryeministër tjetër të akuzuar, pra në këtë situatë të duket e rëndë që një qeveri të vazhdojë të qëndrojë në këmbë. Problemi është përse nuk shkojmë drejt një qeveri teknike, sepse opozita nuk është gati ose mund të themi nuk ka të besueshmërinë për t'i dhënë një mbështetje qoftë për qeveri teknike. Pra nuk kemi një grup presioni ose një alternativë të mundshme për ta bërë një gjë të tillë. Pra nëse do kemi qeveri teknike, nuk do e kemi nga opozita dhe nga protesta e opozitës, por më saktë mund të vijë ose më shumë mund të vijë për shkak të dosjeve ku janë përfshirë. Megjithatë, kryeministri thotë kam 83 mandate dhe në
konferencën e tij dha një përgjigje që nuk do ketë as qeveri teknike, as një dorëheqje deklarativisht. Po, tha që do shkoj mandatin deri në 2029. Deri në 2029, po. Problemi mbetet që jemi thuajse në një lloj detyrim përcaktim në fund të janarit, ku mazhoranca do duhet të jap një përgjigje sa i përket kërkesës SPAK për zonën Balluku. Pra, a do të mundet mazhoranca ta mbrojë me imunitet apo do ta lërë të lirë. Pjesa tjetër është në momentin që do dalin akuzat të reja ose fakte të reja për tender, a do të mundet që mazhoranca të thotë që ka legitimitetin për 83 mandatet, pra mos themi që 83 mandatet u morën në zgjedhjet normale parlamentare, por kjo nuk do të thotë që e drejta morale ose legjitime i qëndron deri në fund. Sigurisht ka drejtën ligjore për një mandat plot, po në momentin kur jemi në nivele të tilla akuzash, pastaj kjo është për tu diskutuar. Dhe për mua, domethënë nuk mendoj që në një vend tjetër të BE-s ose në një vend demokratik do vazhdoj të qëndrojmë në një afatgjatë në 2-3 vite tjera duke i lënë gjërat hecin zvarr, sikur nuk ka ndodhur asgjë. Sigurisht duhet ta themi sy që një gjë ka ndodhur dhe që kërkon një lloj zgjidhje ose një formë zgjidhje. A mund zgjidhet kjo me një qeveri teknike apo me një katharsis, pastrim të plot, ose nëse mund ta përkufizojmë në një antibiotik të fortë për të shëruar një trup të infektuar, kjo pastaj mbetet për tu parë. Parim Shima, unë të falenderoj që ishim.